A pështë? Ma në fund edhe i kongë për ty, fra shërtrimi. Pse tu kesh ke shumë? Ka të dheja onës. Që kjo kje përgjëri ma mi me thëmë se qëndë vëzhe. Se i policisë. Ma mirë, ma butë ta këna thonë. Ma bëndë që. Dhe më thonë, jemi një farë shkaktor pak me të ndru, apo? Me di që pasit edhe kumë. A, lezët me qitë kumë, ka pishë. Ka luftu një e të në atë luftë që ka bo kërkush asë një gongë, apëshe përshka gëzohën në për diskoteka ku t'ju knojnë talava që aknojnë kjerën, aknojnë gëmë atë këtë. Ti nuk jem su me kësisë, ma në fund e kje dhe kongën tone. A je në lista ta kim qekut a jo? A je në lishë veteranëve? Invalidë. Invalidëve. Tuta që më fshi. Nuk kanë me të fshi, që se fundi emisionit është, poli unë ma gjimë qekë, unë me të fshi. Në listë i e, po nuk merë kur farë, nuk merë kur farë përfitimja, po? Ja, asë njerë. Pse? I pres defa. Shkojmë na të defat, kjo është frasë, ose ki nuk ka djallë matë mirë, mos më angusti mo, Ramush. Natën e mirë, ka që ke për shumë ta. Pëndirë, Ramush.